Mirë se takohemi në intervistën e parë për këtë vit në Tavamadi. Do nëse ndryshimet e motit dhe errat e fuqishme ndikuan në pastrimin e ajrit në dy rastet e fundit, ajri ndotur vazhdon të jetë edhe mëtutja ankthi qytetarëve, por edhe i autoriteteve. Dotin e ajrit në kryeqytet kemi vendosur të shtellojmë me autoritetet e qytetit të Shkupit, ndërsa i ftuari jon është Valon Salihu. Mirë se takohemi. Mirë se gjithë. Kur qytetarët do të thithin ajër të pastër në kryeqytet? Të them drejtën është një pyetje pak më e komplikuar, nuk është aq e thjeshtë sa që duket. Lufta kundër ajrit të ndotur kërkon shumë punë, kërkon shumë përkushtim, diçka që për momentin jemi duke e bërë. Fatkeqësisht nuk ka zgjidhje të shpejtë të ndotjes së ajrit. Nuk kemi as qyteti i parë, as shteti i parë të cilë i kemi ose kemi pas të probleme. Dhe praksat botërore tregojnë se është një problem për të cilën duhet mjaft përkushtim, mjaft kohë të gjatë. Kështu që do të duhet pak kohë realisht. Mirë po, kur ke përkushtime dhe kur ke vullnet, ndoshta në një moment nuk mund të shohi se ka përmirësim. Mirë po, gradualisht, nëse analizojmë pak numrat në vitet, me vitet e kaluara, me punën që po e bëjmë, kemi arrit të kemi një farë përmirësimi të ajrit. Shpresojmë se në një të ardhme të shpejt, do të kemi benefite ende më të mëdhaja nga puna që e bëjmë, edhe shpresojmë se ndotja ajrit do të jetë një e kaluar për qytetin e Shkupit. Në opinion ka një përshtypje se autoritetet e qytetit e Shkupit, qoftë të kaluarit ose ata të tanishmit, shumë vështirë menaxhojnë situatën me ndotjen e ajrit, përse ku qëndron problemi? Vështirë menaxhohet pasi që si që cek edhe më herët nuk është një problematike lehtë për të zgjidhur. Do të thotë kërkon zgjidhje më sistematike. Nuk ke një moment ose një sus të cilën mund ta shtypësh edhe ta rregullosh problemin me ajrin. Fatkeqësisht qyteti i Shkupit ka pasur një menaxhim shumë të keq nga administrata e kaluar dhe në këtë moment kemi arritur në një pikë ku ajri është shumë i ndotur. Zakonisht në qytete dhe në shtete ky trend rritet. Fatmirësisht e neve ose ka stagnuar rritja ndotjes së ajrit ose ka nisë të zvogëlohet. Mirë menaxhimi ose keq menaxhimi mund të shihet pas një periudhë kohore. Siç është pa keq menaxhimi i qeverisjes së kaluar deri te momenti kur ka ardhur kulminacioni edhe kur ma ajri i ndotur edhe shihet me anë të syrit, shpresoj se pas një kohë do të shihet edhe mirë menaxhimi i kësaj qeverisje në aspekt ajrit të ndotur. Po ka shumë aspekte, do kësha ta që të cek një studimi cilë është bërë nga një UNDP-a, do të thotë ndotja ajrit kryesisht vjen nga katër faktor. Njëri faktor edhe kryesori është ngrohja e shtëpive dhe institucioneve publike në qytetin e Shkupit. Faktori dytë është komunikacioni veturave, pastaj kemi higjienën dhe gjelbrimin dhe në fund e kemi faktorin industrial, do të thotë fabrikat. Kështu i kemi nda edhe ato përparësit se të ku do koncentrohemi më shumë, do thotë në aspekt të ngrohjes së shtëpive dhe të institucioneve. Nuk e di se jeni të informuar, por qyteti i Shkupit veç me formojë shoqërinë aksionare e cila do të menaxhojë gasifikimin e qytetit edhe kontrollin e politikës energjetike. Fatkeqësisht gjitha punët nuk varet pe qytetit të Shkupit. Momentalisht po presim që kjo moment i për qytetit Shkupit dhe të filloj me punën e menaxhimit. Këto janë masa që aktualisht po ndërmeren nga qytetit Shkupit? Po, janë disa nga masat të cilat i ka filluar dhe gjatë periodës një vjeqare qytetit Shkupit i ka praktikuar. Dhe të gjatë këti viti kemi pasë dhe subvencionë ose stimulimin e ngrohjave me peleta në për shtëpi. Është një projekt i cili është ka qenë edhe maherët, kështu që e kemi vazhduar, kemi subvencionua dhe kemi stimulu pastrimin e ogjaqeve. Të neve fatkeqësisht nuk është një temë pastrimi i ogjaqeve, mirë po nga studimet, nga hulumtimet, kemi arë në djeni se një ogjaq i papastër ndotë ajrin 2 ose 3 fish më shumë. Kemi licencuar gjithashtu pastrues të ogjaqeve, fatkeqësisht Shkupi kishte vetëm 8 pastrues të ogjaqeve të licencuar, ndërsa se gjatë këti dimrit
Shkupi ka 15 pastrues të gjaqeve plus, e cila do të thotë dikon 15-20% ma shumë. Një herit kemi punuar në fasadat e reja dhe energetike në gjitha shkollat e mesme. Është një projekt i cili do të mundëson shfrytëzimin më të vogël të energjisë nga vetë shkolla. Po ashtu kemi inkuadruar edhe pastrues të aerit në secilën shkolla, në secilën klasë të shkollave të mesme. Mande kur vjen puna të komunikacionit, të faktori i dytë nga ato që i cejka më herët. Kemi siguruar veçme të hollat për ndrimin e autobusëve të vjetër që shëtisen në parrugët e qytetit. Gjatë vitit të arsëm, qyteti Shkupit do të ketë dikun rreth 40 autobus të cilët do të jenë ekologjik dhe do të punojnë në gaz. Për dallim nga këto që i kemi për momentin dhe ato që u blen që ishin nga Kina, cilët ndosin shumë më tepër se edhe harxojnë naftë shumë më tepër se sa duhet të harxon dhe të ndot një autobus. Gjithashtu kemi subvencionuar edhe blerjen e bicikletave. Do të thotë për herë të parë këtë vit kishim një numër shumë më të madh se vitet të kaluara. Kemi subvencionuar trotinet elektrik. Do të thotë këto si alternativë e veturave në qytet Shkupit me qëllim që të shohim më pak vetura dhe të shohim më shumë bicikleta në rrugë. Kemi bërë promovimin e automjeteve elektrikës, mbushës fala së bashku me Evonan, së bashku me parkingën e qytetit të Shkupit. Kemi veçme disa pika në qytetin e Shkupit ku mund të përdoren. E di se këto për qytetin e Shkupit janë një pak si larkë si diçka që bëhet të ne, mirë po duke parë trendet botërore, normal se dhe të vijë dita ku edhe këtu dhe të kemi ma shumë. Kemi stimuluar kombinimin e komunikacionet të ciklizme me transport publik, gjithashtu iniciativë për ligjin me shenjat të cilat dhe të vendohen në për vetura që të ketë selektim të veturave në ditve ku ka ndotje të madhe të aerit. Kemi dhënë autobus falas për gjithë nxënësit e shkollave të mesme praktik që nuk ka qenë deri tani. Linja falas të autobusave në drejtim të Vodnës, gjithë e mbani mend se si ishte kaosin alt në Vodnë, ma nuk e kemi. Ulja e kaosit të komunikacionit në Vodnë si që ceka, ndalesa për furnizimin e mallrave në pjesën qëndrore të qytetit. Dhe të është një regulativ të cilën iniciohet qytetit i Shkupit dhe momente kur kombe kamionat të firmave të ndryshme ndaleshin në përruk, tani në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Mbreshme atë dukuri po i shohim më pak, janë problemet të cilat e ngarkojnë komunikacionin edhe me anë të zgjedhjes së tyre. Dhe të tëtë ka ma veç me qarkullim më të shpejt. Qliruam hapsira për komësor në qytet, dhe të tëtë gjithse i kemi vënduar nbi 3.000 shtylla vetëm në qytetin e Shkupit. Kanë qenë këto hapsira ku parkoheshin veturat. Në aspekt të mjedisit jetësore dhe të shëndetit të qytetarve, kjo luan rol shumë të ma. Kur vim të pika e higjienës dhe gjelbrimit, dhe të thotë bëm mapimin edhe pastruam diku mbi 300 deponit të igra në qytetin e Shkupit, mblodhëm mbi 3.000 metra kub mbeturina. Në krahasim me vitet tjera, pastrimi është rritur diku mbi 10 herë nëse marrim edhe i analizojmë numrat se sa mbeturina ka pas atëherë dhe sa ka tash. Gjithashtu, me lene ti numra gjitha pasi që ka shumë gjera, zakonisht qytetarët e kanë atë zakonisht në kure përdorin emrin e qytetit Shkupit thënë se qytetit nuk përbën asgjë, për atë kisha dashti cek të gjitha një ka një, për afërsi qytetarët tjenë të informuar. Gjithashtu e hapëm numërën e telefonit për paraqitjen e deponive të egra, si që cika ma herët dikun bi 300 deponi e në pastruar. Mënyrë e re e pastrimit të rrugve, një praktik që me vite nuk është praktikuar të ne, dhe të tëtë kemi filluar të pastrojmë rrugt me ujë dhe dhe të tëtë pluhur i vetë si pluhur është vetë faktor në ndotjen aerit, dhe thotë grimësat për më 10 qende në pluhrin i cili qendet në për trotuare. Kemi pas aksione me komunat për pastrimin e komunave të tjera, të cilat nuk janë në ingerencë të qytetit të Shkupit, mirë po kemi ndërhyrë me institucionet tona. Kontinjerë dhe automjetet të reja për mbledhjen e mbeturinave, dhe thotë në proces është tenderi për furnizimin me kontinjer të rish, Shkupi se Shveti do të ketë kontinjer më të mdhaj për mbledhjen e mbeturinave.
kemi hapur parqe të reja, njëri park është pas filharmonisë të qytetit të Shkupit ose pas sheshit Skënderbe, atë ishte një hapësir ku parkoheshin vetura, tani më vesh aty do ketë zgjelbrim. Një hapësir tjetër është mbi qendrën tregtare të Shkupit, siç e dini në Shkup ky trend me vite e me vite zvogëlloheshin zgjelbrimet në qytetin e Shkupit, sidomos në qendrën e qytetit të Shkupit, për atë jemi të filluar prej qendrës me zgjelbrime. Edhe kur vjen puna edhe te industria, do thot kemi rritë edhe numrin e kontrollave të inspeksioneve, venduam filterin në fabrikën Drisla, e cila edhe pse nuk është ingerencë e qytetit të Shkupit, iniciativa ka qenë e jon, rritëm mbikëqyrjen e kontrollit të inspektoratit, aksion të incizimeve me fluturake dron në mbi qytetin e Shkupit, kontrollimi i gjitha ndërmarjeve me licencën B, kështu me radhë, kështu me radhë. A jeni të kënaqur nga këto masa dhe përse nuk mundeni më shumë? Unë personalisht dhe e më kënaqur në momentin kur macit e ajrit, ndotjes ajrit, do të tregojnë se ndotja është nër 50 për më 10, është një numër i cili rekomendohet. Fatkeqësisht për momentin e ndë kemi ndotje, ne mund të marim edhe 500 masa tjera nëse nuk ka rezultat, atëherë gjithsesi se nuk do të jemi të kënaqur. Si qyteti i Shkupit punonte edhe gjatë periudhës së verës kur ndotja e ajrit edhe nuk ishte prezente në qytet të Shkupit, nuk e di ai mbani në mend, kryetari Shilegov, se cilin presin e fillon të me fjallin se mendojnë për ndotje në aerit edhe gjatë verës, kështu që nuk besoj se këto janë masat e vetme, gjithsesi se do të ketë masa do të ketë deri në momentin kur do të shofim se ai numri 50 i për më 10-qeve nuk do të jetë prezent, mirë po ajo nuk do të thotë se nuk do të duhet miremi më me aerin, gjithsesi se do të miremi me... Në dy rastet e fundit, kur patëm ndotje enorme të ajrit, errat e fuqishme ishin ato që pastruan ajrin. Pyetja është a do të vazhdoni të mbështeteni tek ndryshimet e motit, apo rëndësisht do të futeni në implementimin e këtyre masave? Rreshjet edhe frymat që vinë në qytetin e Shkupit gjithsesi se ndihmojnë në pastrimin e ajrit. Fatkeqësisht ndërtimet që u bën në qytetin e Shkupit i ndaluan edhe disa rrymime të ajrit, të cilat më herët ndihmoshin që ajri në Shkup të qarkullohet dhe të pastrohet. Fatkeqësisht atë luks nuk e kemi më. Gjithsesi se janë të mirëseardhur në këto dukuri gjatë këtyre periudhave të ndotjes së ajrit, mirë po nuk duhet ta heqim anash edhe momentin se qyteti i Shkupit ka marrë masa dhe ka punuar gjatë tërë kohës, nëse i analizojmë numrat e ndotjes muaj pas muaj në vitet para vitit 2017, 2016, 2015, do të shohi se kemi përmirësim të ajrit edhe në ditet kur s'ka pas frim ose kur s'ka pas shi. Do të gjithsesi janë dukurit të cilat ndihmojnë, mirë po asë njerë nuk mbështetemi në ato, pasi që janë sende që s'mund t'i kontrollojsh neve, do t'i përvjelim kratë dhe gjithsesi se do të vazhdojmë me punën që e bëjmë dhe. Përse deri tani nuk patëm transport falës në ditët e ndotjes ose reduktimi i komunikacionit rrugor, vozitja sipas modelit Chiptek, ndalesa e kryerjes së veprimtarisë ndërtimore gjatë periudhës së dhjetorit? Nuk kemi pas ndales pasi që këto janë masat të cilat miren nëse dy ditë me ren qyteti ka ndotje të ajrit mbi 200 për më 10. Mirë pa jo matet në një periud 24 orë, që zakonisht ato njëhen si dit abnormale në qytetin, kur kalohet via e kuqe. Pre Ministrisë Mjedisit Jetësor vjen informatit qyteti Shkupit, edhe ato dit do të tëtë deri sa të pastrohet ajri ose deri sa të bjen nërë 200, ato dit praktikohen këto masa. Mirë pa zakonisht masa kryesore është autobus falas. Është vështirë, fatkeqësisht neve edhe ditët kur kemi dhënë autobus falës, qytetarët kanë sjellë sikur të japim naftë falës. Kam pasur në rast ditë kur ka qenë autobusi falës, ka pasur bile kanë fotografi ku autobusi ka qenë i zbrazët, mirë po rrugët e qytetit kanë qenë full me vetura. Do të kisha dashur të apeloj edhe njerë të qytetarët, zakonisht kur kemi kështu rastet, të mundohemi gjithë bashkë të jemi pjesë e zgjidhjes, pasi që qyteti i Shkupit i vetëm nuk mund ta lufton këtë. Këtë vit s'kemë pas transport falës. Varet, nëse ka ndotje enorme, dy ditë radhas mbi
mbi 215, atëherë Ministria e Mjedisit Jetësor na dërgon informatën edhe neve i ndalim. Sa i përket veturave çifte dhe tek përmendet se nuk është pak praktikuar asnjëherë, është një praksë e cila nuk jep kontributin e duhur, pasi që me regjistrim çift ose tek ti mund të ndalosh një veturë e cila nuk ndot fare, ndërsa në rrugë mund të lash një veturë e cila është vitit 80 ose 90, e cila ndot sa 5 vetura që i ke ndarë. Mu parat, qyteti Shkupit mori iniciativë për ligjin e ngjitësve me ngjyrë në për vetura, e cila do të dalojnë cilat vetura ndotin, cilat nuk ndotin. Përse nuk ullën qmimet e ngrohjes qendrore ose të transportit publik? Se i përket transportit publik, qyteti Shkupit e ka një ndër transportet më të lira në rajon në këtë aspekt. Ndërsa pytja tjetër ishte për çmimin e ngrohjes, fatkeqësisht qyteti Shkupit ende nuk ka ngjerrinë që të mund të ndërhyjë në çmimin e... Më për atë edhe formuar shoqërinë aksionare sistemet energjetike të qytetit, edhe për momentin po presim në dritën e gjelbër që të marrim licencën edhe ne të jemi ata të cilët do të menaxhojmë rrjetet e ngrohjes ngrohtoreve në qytet të Shkupit. Fatkeqësisht pjesa jonë prej këndej urës të Vardarit paguan shumë më shtrejt, pasi që ka më pak inkuadrime në ngrohjen e qendrore. E gjithë kjo problematikë është pasi që nuk janë të lidhura dy ngrohtoret me një gjip. Prisnim ta marim në gjatë këti vitit, ja erdi viti ri, po shpresoj që në fillim të vitit 2019, veç me qyteti Shkupit oficialisht do të marë përsi për, pasi që edhe ne si qyteti Shkupit do në lehtësoj punën, sidomos në aspekt të ndotjes aerit. Diriku është projekti për gasifikimin e Shkupit i cili duhet të zëvendësoj ngrohjen e qytetarve me ndrunjë dhe të ullë ndotjen e aerit? Projekti është duke zhvilluar, sa jam informuar do të thotë gjypi i parë rreth Shkupit është në fazën përfundimtare, do fillon tani edhe me inkuadrimin në për lagjet edhe në për shtëpit. Nuk jam informuar, nuk jam direkt i kyçur në projektin do të thotë si është duke zhvilluar, mirë po i kam informatat se do të insistohet që institucionet e mëdhaja që të paktën që janë në përgjithësi të shtetit të jenë ato të parët të cilat do të inkuadrohen dhe pasi që ata realisht janë edhe arxhuesit më të mëdhenj dhe do të fillojmë me praktikën prej brenda, pastaj do të zhvillojmë. Si vlerësoni masën e re të Ministrisë Ekologjisë për vendosjen e ngjitëseve ekologjike për automjetet, sa realisht kjo masë mund të kontribuojë në ulljen e ajrit të ndotur? Para se të filloj të përgjigjem, do kisha dashur të cek se iniciativa ka qenë i qytetit Shkupit. Plani rregullore është përgatitur prej qytetit të Shkupit dhe është dhënë Ministrisë së Ekonomisë dhe të Mjedisit Jetësor, por atë gjithsesi se e mbështetim. Është një praktikë e cila praktikohet gjithkund në shtetet e zhvilluara. Nëse shkoni në Gjermani për shembull, ju nuk mund të vozisni një veturë e cila nuk është me euro standarde të volitshme. Këtë praktikë një shtet si Gjermania ka nisë ta praktikohet edhe nëpër autostradat, jo vetëm nëpër qytet, kështu që ne vemi shumë larga saj, mirë po në aspekt të ditve ku ka ndotje enorme në qytetin e Shkupin, të paktën është mirë të dijet se cilat vetura janë ato të cilat kontribuojnë më shumë në ndotje në aerit, dhe të paktën ato 2-3 dit kur kemi ashtu gjendjet jashtëzakonshme, ata qytetarë të shfrytëzojnë transportin publik edhe... Gjithsesi, kur do ketë masa enorme, kur do ketë ndotje enorme të ajrit, gjithsesi se kjo do tjetë njëra ndër ato masa. Kishte shumë të thashe thëme në për qytet se këto më shumë do kenë influencën në populatën që janë më të varfur pasi që nuk kanë të holla për ble vetura me të shtrejta, mirë po nuk është ashtu pasi që edhe veturat e shtrejta ndotin shumë. Dhe të ke veturat markës Mercedes, Ferrari, kështu me ratë të cilat ndotin shumë. Do të thotë ke vetura që janë shumë të vjetra, mirë pa që punojnë plenë të cilat nuk ndotin fare. Jeni të mendimit se kjo masë do ndikojë në ulljen
Jam i mendimit se secila mas e ka kontributin e vet në ndotjen e ajrit. Ne punojmë sistematikisht, punojmë mas ndaj mase, kështu që ma merr mendja se zakonisht kur bëjmë ndonjë rregullore ose kur bëjmë ndonjë reformë e cila i përket një pjesë të qytetarëve, zakonisht qytetarët thuan a bash prej neve gjë të filloni shifemi çka bën industria ose këto. Mirë po, nëse eliminojmë faktorët një nga një, dita kur do thithim ajër të pastër është e pashmangshme. Shkurtimisht, sa pastrues të ajrit vendoset deri tani nëpër shkollat? Në fillim dua të cek se në ingerencat të qytetit të Shkupit janë shkollat e mesme të qytetit të Shkupit. Gjithsej në 23 shkolla të mesme të cilat janë nën kompetenca të qytetit të Shkupit, në secilën shkollë, në secilën klasë kemi vënduar nga një pastrues ajri ose gjithsej janë 573 pastrues të ajrit. A punësuat këtë vit më shumë inspektor ekologjik të cilët do të detektojnë pikat e zeza të djegjes së lëndëve të ndryshme të cilët ndotin ajrin? Sa inspektor keni në dispozicion? Pikë e parë do kisha dashur të cek se nuk është me rëndësi numri, sa është me rëndësi si shfrytëzojnë resurset. Për momentin qyteti i Shkupit ka dikun 32 inspektor dhe prej tyre 4 janë të cilat miren me çështjet ekologjike. Fatkeqësisht deri tash nuk ka pas shumë kontrol me inspektorët. Prej këtij vitit do të thotë gjobat janë rritë dy fish. Nëse i krahasojmë numrat me vitin e kaluar edhe këtë vit, thotë numri i gjobave që vijnë nga inspektorati i qytetit të Shkupit është dyfishuar. Do të thotë kjo është edhe një moment i cili ndoshta sadopak ka dhënë kontributin e vet në pastrimin e ajrit. Shumë është me rëndësi të di si ti menaxhosh të paktën ata që i ke. Qyteti i Shkupit është duke menduar që në fillim të vitit të tjetër, do të thotë secili inspektor në qytet të Shkupit të ketë një instalim GPS me veti i cili do të kontrollohet edhe çdo moment do e din udhëhecit e sektorëve të qytetit të Shkupit do e din se ku janë inspektorët në teren e kështu me radhë kështu. Një herët inspektorati i qytetit të Shkupit ka në janar të këtij viti do e hap edhe tenderin ku do të merren në dy flutura dron, të cilat do të bëjnë mbikëqyrje në qytetin e Shkupit, edhe më anë të saj shumë më lehtë do të menaxhohet edhe do të identifikohen ato pika ku fatkeqësisht ndodhin këto ndezje gjatë ditëve të dimrit edhe do të mund të xhobiten edhe të ndalen në kohë. Sa pika të zeza janë zbuluar dhe sa xhoba keni shqiptuar deri tani në kryeqytet? Konkretisht për këtë është mjaft rënd të thuhet pasi që nëse nuk e kap njeriu i cili e ndez zjarrin në moment, atëherë është shumë rënd ta identifikosh se kush e ka ndez zjarrin edhe ti japi xhob. Zakonisht me punën e xhobave merret Ministria e Punëve të Mbrojtshme, qyteti i Shkupit ka marrë vetëm iniciativën që qyteti të ketë policinë e vet. Është një praktikë e cila është në Tiranë, është në Beograd, do të thotë qytetet e mëdha kanë policinë e vet. Fatkeqësisht qyteti i Shkupit ende nuk e ka atë, punon me inspektoriatin e vet. Mirë po inspektoriati i qytetit të Shkupit është i limituar në aspekt të xhobitjeve dhe as nuk mund ta kontrollon komunikacionin, as nuk mund të hyjë në shtëpi dikujt nëse shef nga gjak ose ndizet diçka, do të thotë gjitha këto duhet bën në pranime me Ministrinë e Punëve të Brendshme. A intereson autoritetet e qytetit të Shkupit se kur do të rregullohen defektet e dy stacioneve matëse të ajrit? A kërkoni llogarit nga përfaqësuesit e Ministrisë së Ekologjisë? Gjithsesi, do të thotë janë pika nisë kur fillon ta zgjedhësh një problem, pasi që nëse nuk ke matje atë nuk din se sa efekt ka puna që e bën përgjithësi. Përgjithsisht, do të thotë shumica e matësve punojnë. Ajo të jep një fotografi për tërë Shkupin për ta ditë se si është gjendja aktuale momentale. Çfarë defekte kanë këto stacione që dy muaj me radh nuk rregullohen dot? Sa jam i informuar në 2 ose në 3 nga instalimet vendet ku janë instaluar këto aparate, disa elemente mbrenda nuk punojnë, njëjtë aparati. Mirë po, një gjë që duhet ta dini është se këto aparate janë shumë shtreta, vetëm një element mbrenda në aparat, sa kam informata, kushton diku 25.000 euro. Të ndrohet i gjithë aparatura me elementet mbrenda kushton diku 250.000 euro. Për atë, më për këtë arsye, matësit e ndryshëm të cilët qytetarët
i marim vet, nuk i marim si reper, pasi që është një temë mjaft e ndjeshme, edhe nëse nuk i kemi aparaturat e duhura për ta ditë sakt se si është gjendja, atëherë nuk mund të mbështetemi në to. Sa e di unë, Ministria e Mjedisit Jetësor veçmë është në procedurë të ka hapur procedurat e tenderit për t'i marë shërbimet për servisimin e këtyre instalacioneve dhe shpresoj se gjatë vitit të fillimit të këtij viti që vjen do të kemi më instalime funksionale. Sa lihoj një sigurt për këto defekte se ka që kushtojnë? Do të thotë janë informata të cilat kemi marrë prej Ministrisë Mjedisit. Prap do të them, fotografia generale e qytetit të Shkupit miret nga shumë pika, jo vetëm nga dy matës, edhe ata dy matës që janë, nuk është se nuk punojnë fare mirë, po nuk punojnë disa elemente mbrendi. Informatat i kemi mirë, po për të ardhirin të fotografia ma e qartë, siguri se të duen matës si duhet. Edhe një send për që duhet të cekë është se qyteti i Shkupit kishte një matës për pare. Gjatë vitit 2019, qyteti i Shkupit do t'a ktheja atë matësin e vetë, edhe do t'jetë një moment plus në aspekt të informatave, kur vjen puna të ndotjes aerit. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Faleminderit edhe juve që na dhatë mundësi të paktën para qytetarëve ti shprehim masat dhe gjitha ato aktivitete që i ka marrë qyteti i Shkupit gjatë këtij viti. Të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim, javën e ardhshme.